Na udhëheq koha moderne. Edhe të në momentin që fillon me të udhëheq bota e jashtme edhe modernizimi të prum, atëherë na veç mujna me bo llaf, muhabet, përndryshe ë, gabimi ma i madh po po ja nisi pej dje, pej festës Bajramit. Çka do me thonë koha modernizume, gabimi i kësaj. Ë, tash nuk është si ma herët që u çojshin në sabah me bo gati për me prit mysafir, tash po çohen po bohen gati për me shku nëpër Shqipnia, nëpër Selanika. Edhe që kjo po menoj që është modernizim i tepruar. Po. Kufin është ta ka po të na ju. Të na nuk i dim ndoshta me Ja, ja jo. vendos kufirin, a? Okej, Emirhan? Edhe unë gjithashtu pajtohem me zonjën Arjanita, duhet me pas në çdo mënyrë kufi njeri, së pari duhet me kuptu që është fjala modernizim. Fjala modernizim në shekullin e 19 dhe 18 mesin e tyre vjedh në sociologjikisht edhe filozofikisht. Do me thonë, buron në shndërrimin e shoqërisë, martesore, do me thonë edhe familjare e të tjera. Tash, modernizimi më varet se në çfarë kuptimi. Edhe siç tha zotëri Rolandi,